Për të tretën ditë radhazi, ekipet emergjencave Vijojnë të përballen me zjarret në perëndim të kryeqytetit Athinë të Greqisë, mbi qytetet e Mandras në perëndim të Athinës dhe mbi Lutraki, pranë kanalit të Korinthit që ndan Greqinë kontinentale nga Peloponezi, kanë rifilluar operacionet për shuarjen e flakëve nga ajri. Forcat zjarfikse kanë punuar gjatë gjithë natës për të mos lejuar që zjarret të përhapen akoma më shumë dhe që ato të mos i afrohen një kompleksi rafinerish bregtetare. Katër avion të dërguar nga Italia dhe Franca ju bashkojnë këtë të mërkur forcave zjarfikse greke në operacionet e tyre. Një zjarri tret ndërkohë ka përfshirë ishullin e Rodosit. Dhjetra shtëpi u përfshirë nga flakët dhe qindra persona u detyruan të largohen nga banesat. Trafiku u pezullua për 2 orë në 2 rrugë që lidhin pjesën kontinentale të vendit me Peloponezin, duke u rihapur më pas pjesërisht mëngjesin e kësaj të mërkure. I gjithë vendi ndërkohë është në gjendje të lartë alarmi për shkak të rrezikut nga zjarret. Ndërsa vendi po përpiqet të rimëkëmbet nga vala e parë madhore të nxehtit për këtë verë, një valë e dytë është parashikuar të fillojë të mbizotërojë Greqinë të njëjtën.